Bismillah, alhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala rasulillah. Të ndruar vëllezër, tani jam në dalje nga xhamia e Kubas. Përballë meje tani është hyrja e xhamisë, sheshi i rinovuar nga krau i lindjes i xhamisë dhe porosia që kisha për tani për ju është se umrja në Ramazan ka një shpërblim të veçantë. Ka thënë profeti alayhis salam, umra në Ramazan është si shpërblimi i atij i cili bën haxhin ose bën haxhin bashkë me mua. Të bësh haxhin bashkë me profetin alayhis salam, nëse dëshiron të marrësh shpërblimin, sikur ke bërë haxhin bashkë me profetin alayhis salam, atëherë hajde për umre në Ramazan. Lutem Allahun e madhëruar t'ja mundsoj çdo kujt i cili nuk ka mundësi për të ardhur, dhe t'ja zoj zemrën çdo kujt i cili ka mundësi për të ardhur, por akoma s'e ka bërë qëllim. Allah ju ruajt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.